rjeti ju kthye kundër pas fjalëve ndaj vogëlushes, reagon Ilda Bejleri dhe Erjona Rusi. Nuk jam as idiote e as monster. Këto ditë I gjithë rjeti ka shpërthyer në komente të ashpra lidhur me jurinë e spektaklit të kërcimit të kamami yll. E kjo jo pa arsye. Albi Nako, pjesë jurist, ka bullizuar një nga fëmijët e spektaklit, një konkurente 8 vjeçare, për shkak të peshës së saj. Populli reagoi menjëherë, por nuk shihnim një reagim nga vetë protagonistët, e së fundmi e kemi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prezantuesja Ilda Bejleri dhe Erjona Rusi, pjesë e jurist, e cila u gjukua fort se përkra opinionin e Albit, kanë reaguar nëpërmjet Instagramit. Rusi reagoi duke kërkuar falje publike, ndërsa Bejleri tregoi se konkurentja që rrëmbeu zemrat e publikut do të jetë bashkëprezantuese e saj në këtë format. Liana është çokolata, karamelja, ashtu dhe puftja që e kam dashur që sa e pash, batut të gabuar ajo që pat në emision. Patjetër që po. Por kurse si bullizëm, nuk do gëzoja kur të denigroja një fëmijë për asnjë arsye, e jo më pak për shkak të peshës së saj, dhe nuk e kam bërë këtë. Nëse nuk e keni përjetuar vetë, hapni fjalorin e shiheni mirë për kufizimin e bullizmit. E dyta, nëse do kishit parë gjithë bisedën e zhvilluar me atë fëmijë, që vjen do të kuptoni se ajo fjali vjen pasi folën për suflaqen që Liana kërkoi. Dhe unë nuk jam as idiot e as monster që t'i them një fëmije, rri pa ngrënë gjithë ditën vetëm që të kërcesh. Këto ka qenë fjalët që ajo shprehur. Ka thënë Erjona Rusi në postimin e saj, ndërsa Ilda ka publikuar në Instastory një video të sajën me 8 vjeçares krasë cilës ka shkruar me yllin, krasë saj si që quan ajo do t'a ketë bashk prezentuese. Edhe pse kemi të përbashkët që na pëlqen të ham gjërat që dua, përsëri ëndrat tona do t'i çojmë deri në fund. Shkruan Ilda duke I bërë tag dhe tre antarëve të jurisë.